5 minuta jam tu ju ngu. A ja ka vlejt? Ja ka vlejt veç, telefoni po ec, bum bum. A ke thirrë në Viber? S'pa, Po. ishe san. S'ke harxhu kurgjo. Po pak harxhova se më pëlqej që ajo kongë shumë, bile thash se zgjatën hala me ngu krejt. Cila ishte kënga? Qa e qa më ka syri. Mirë, e dëgjon, e dëgjon, s'ta përfundojmë telefonatën, e dëgjon prap. Tregom shpejt e shpejt si e përjetojmë në ditën e sotme festën e Bajramit, e dashur. Pa pikë emocioni, s'ka Bajram, s'ka dashni, s'ka sen, mo heq, veç u met kalendari. Kush është shkaktari, po mendon? Shkaktari është mos dashnia e njerëzve ndërmjet veti. Po. A është ashtu ajo? Po. E, Mirë. Faleminderit shumë. Ju përshëndes. Ciao, Edhe ne ciao. ty, tung tung, faleminderit. Okej. Ndëgjojmë këngë që ishte pak më herët, Astrid. Interesant, ë? Po. Fillun pa emocion, Thash pa emocion, thash po. fillun, sepse këtë në fund e kemi këta që Mobilizohen. mobilizohen edhe dojmë të tregu definitivisht realitetin, Realitetin. jo se çka kemi. Ama këta. shumë i kemi real Dëgjues, telefonues po, të bravo, dëgjues. Po, super kjo.